Filistinit, i gjeti Izraeliti, pasaj që undan në Izraelit, edhe në Judej, bëndër Betrein në vitin 1000, luftuan 1200 në kundër Ramqet, që Filistinit që popli kryesor, bajmën, popli kryesor i asaj që ti quan Izraelit, Filistinit, Livinit, Izraelitit, Judejnë, katër popli kryesor. Po Livinit, ku janë Livinit? Janë Leventët, ata të lindur në atë vend. Sepse lindur në atë vend. Si tonë... Në zemi tek vendi. Jo, pish. Shëmpali. Po do të theme, pra, do vijat ju prit sekund, pra. Atere, këta Leventasi, që të Greqinë shuën trima këta di, a i thua Leventasi trim di. Që të Leventasi, që ka shtua një sej. Janë ata të lindur në atë vend, janë Spartanët. Janë ata të parë tanë, Spartanët di. Spartanët janë parë tanë. Si të parë tanë, e Spartanit. Dhe këj Levent, që është e le në atë vend, që ka dhe shpela, parli, stela, shtylla, plaka e Lemnosit, që të regonë një person, i qëtër Arif, që u bëma rast, sepse erdi a i Egyptiani, a i Laroshi, a i me pigment të zi a i di, erdi a i di këkon dhe tokën, nuk ta napi, thaj. Shqip, gjithë, që kam bërun, që kam bërë, të zonë. Ja, pra. Në fakt e dollë një një, shqip, shqip. Këndët e Spartanve i ka vendosë shqip. Shqip, po jo për shpela që, ata, sepse edhe njërë, pra, letrat, që ishin shqip të ajdojnën, i thujen, këto që ishin kodike, a ufshen kodik të beratit, ufshen nga shekli 6, dhe në vitin 1967, ufshen pikrish për shkak të pritrive. Pra si, ta japi, tha. Po nuk ta japi, tha, dhe do shqip e gjitha. Nuk ta napi, tha. Nuk ta napi, që toka e babaj tim, tha. Arriti, marazi, e tjere, tjere. Dhe a i e vrau, dhe kjo ka thikën atje, thikën që ka në gurë varit, sepse gurët e varit, 99% të ajdojnën me acit, dhe kundi këtë dojnë do të me atësit këta klerikët që i thash njerë, dhe, me që kishë pa me pa mirë, po arruan që e tuskisha, që nuk i dojnë, asë me atësit atë me që kanë, e tuskisha 9.000 plaka e truske, plasin Shqipë, edhe thonë ata, nuk e japim albanologjisë shqiptare, se janë pregatitur për të mirë pritur dhe pra të tila që janë Shqipë, ja pigët, me sabët, gjithë e turia, Toskana, flasin Shqipë, që janë e tru, njerëzit me tru. Dim ke pali, ka e më mërqkutu se që ka gjua Shqipë, pali, që vjen Pavlo, Palin, Pavlo, Pavlina, etje, etje. Po, dhe është një rokë që një njërë jemi. Ka e më mëshkullu se Zef, që vjen Gjozef. Ka e më mëshkullu se Ndre, që vjen Andreja, që vjen Andreja. Po, ju thoni që Aman Shëmpali ka ardhur 4 herë në Durrës dhe ka qenë edhe në Skrapar. Bravo, pse... Ka fakte për këto? Parli e erdhi herë në parë, në vitin 59-60. Po, kësha ardhë pjetëri ti. Në vitin 35-20, pjetë ishe mërë madhë se Pali. Pali ishe 18 vjeç në kohën. Erdhjen e parë dhe futën në Burg. Edhe Pali komunikonte me kishat në Durrës dhe në Selanik. Po kujdes, Selaniku jo grek. Selaniku vla, binjak, i e pirot dhe i qamve. Selaniku. Vla e motra ta, njeri me tjetë. Se pranda edhe Akili nga Selaniku edhe erdhjë ufshek e gjyshi djaliti në Butrin. Pra, një lidhje genetike, një lidhje organike e këture gjarave që janë quajtur deri para 100 vjetësh, Thesalët, Macedoncit, Epirotët, që është barbar, jo grek, not greks, not elen, sepse kishin një gjutë përbashkët, kishin qetjen Macedoncit dhe kishin si ushtari, prandaj edhe përkrenare e lire është në formën e flokut që mande veti liri, në formë floku, mande i liri, që mande duka gjini, e madhe duka gjina si sot, ose para 50 vjetësh të tjetjen si përkrenare. Barbarët e riu të largët. E madhe Macedonsi, e madhe dhe ata qete njësoj të është Macedonsi, Ceraniku dhe Pirotët, qete njësoj, ku e ruanin anë ashtë e ditë, pra Pali, emër, gjithë. Mire, edhe zotrat grek në fakt, po t'i analizosh si emra shqiptarë në gjajmë, shumë Afërdita, Afërdritë, Apolli, pra Lindi. Po a je përkëthen në Afërditën shkumdetim, nuk shkon pra emri Krisht dhe Afërdita, nuk shkon me një fenomen tjetër, sepse enciklopedia Treciani, enciklopedia më e besueshme italiane, thot që kuptimi emri dhe ri brenda emrit. Do të shpegosh ti, shpegoj emrin e vlaj. Nësa ti... Afërdritës. Po, Afërdritës, është Venera, që thot a i Venera. Apolli, pra, soli djelin. Në rego, pra. Apolli që ngritë djelin dhe... Edhe Krishti, ti thot që atushti. Unë nuk po themi që ati.